Dhe me shumë krenarinë dhe gjithëm të jemi pjesë e forcave të armatosa në Republikën e Shqipërisë për të shërbyer ADU-t. Fakti që jam vajzë, në shto është mas fiduese për nemi, për papën të jatëllë. Nder dhe krenari që të jenë pjesë e gjeneratës parë e cila vjen nga Republika e Kosovës për të shërbyer në Republikën ëmë të Kosovës, Republikën e Shqipërisë. Për mua është nder dhe krenari, jo vetëm për mua, për gjithë familjen time, por edhe gjithë për shtetin Republikës e Kosovës.